muslimanët duhet të përmirësojnë besimin e para, të mos adhurojnë diçka tjetër veç Allahut, të mos besojnë tek falltarët dhe magjistarët, të mos endin tek turbet, tek vendet që i quajnë të mira, ë pra të pastrojnë besimin, të besojnë cilësitë e Zotit, të kenë besimin që ka pas pejgamberi dhe shokët e tij. E dyta, duhet që Ti praktikoj rritet e islamit, ashtu si kur se i praktikojnë dhe pejgami e shalallahu alaihi wa dhe shokët e ti. E treta, duhet përmjësojnë sijeljen. Në qofë se muslimat përmjësojnë këto tri gjara, besimin. Ta arkenë besimin që i përmjënë në Kur'an dhe Sunet Muhammad a.s. Besimin që ka pas shokët e Muhammed që është brezi i zjedhur, qilë në ka lafdruar Allah u në Kur'an por edhe Muhamedi alayhi salatu wasallam në hadithe të vërteta, për shembull një hadith thotë khairun nasi qarni më mirë, brezi më i mirë i ummetit është ë brezi im, thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe virtytin, virtytë duhet si të përmirëson muslimanët sjelljen. Por këto tre gjëra nuk mund të, domethën, ë përmirësohen pa dy gjëra. ë et tasfiya wa tarbiya, ishte dy terme që i përdorte Sheikhul Albani, Allahu mëshiroft, pastrimi, procesi i purifikimit dhe edukimi. pastrimi do thot të thotë që muslimanët pastrohen nga besimet e kota dhe të formojnë besimin e shëndetshëm të pastër të sakt, bazuar në Kur'an, në Sunet dhe në gjurmë dhe dëshmitë të, të parëve të këtij ummeti, në ixhmanin e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E dyta, ë, domethënë duhet që muslimanët të ndajnë hadithet e sakta nga hadithet e dobët dhe të riluar dhe të bazohen vetëse në hadithet e sakta. Dhe më nëndë duhet të purifikim pastrimi burimeve të fesh. Nuk, hadithet e dobët, hadithet e të nuk janë argument për qëshjet e fesh. Edhe edukimi muslimarë, edhe edukimi është një proces i vështirë, por i do mëzdoshëm. është parakusht për mërkëmbjen e muslimanëve shumë flasin për moralin, për sjelljen e mirë, mirë po shumë musliman kanë probleme në të drejtim. E, flasin për ibadetin, flasin për e, adhurimin e Allahu subhanahu wa ta'ala, por kur, kur shohin muslimonit në praktik, vërejmë se dhe më dhe janë shumë mrapa.